unë kam qenë po, qeveri, si ama... Po, është kjo qasja... Këtë duhet të apet ne. Një, na duhet të me kërku përgjësi, prej ministrës jashtme, me duart postra dhe faqe bardhë, tregona ministrë jashtme, këtë bëhet atë dhe dinë që është aksion terrorist. Çka ndodhi që Franca, Republika e Francës, nuk po e përmend këtë punë. A jemi të dështu? Pra e që po hum diplomacia e Kosovës, si s'po përmendet? Nuk e dija ka së diplomacitë Kosovës. Diplomacia e Kosovës është më marrë me punë brendshme, me fitue që kjo partije, që kjo me fytë qëtë lider, me e shkatru mrena për mena administratën, ministritë punëve të jashtë, me këta jenë shikë, këta jenë... Marrë pak edhe me këtë rritin e rrogave 6.8 euro. Pa, që strategjike, besoj që është... Kërë diplomatia. Me voqet barë dhe me duart pastra, është... Kosova do të ketë qeverit lojlojshme. Kushtë dhe qytetari Kosovës do të me di që Kosova është shumë keq në rafshën e politikës jashtë. Ne jemi shumë keq nga perspektiva e Washingtonit. Kur të kurti se kemë marveshje, mardhonjë të fuqishme nuk është të folë të vërtetën. Amerika ka raportet të fuqishme me popullën e Kosovës, me shtetin e Kosovës, po me qeverin e Kosovës po thuj nuk ka raporte heq. Janë të izoluum tërsesht ministrat e Kosovës, du përfshirë dhe kurtin, ose janë të i menagju. Dhe më thonë, kur i nxjerrin prej izolimit, atër i thëtojnë të akim për me menagju, si kur është drejtori i CIA-t. Nuk ka qenë të akim për miqësi mes Kosovës, nuk ka qenë për shamull të akim që është kësha dashtë me kanë që me ardha i këto, edhe me këshu shka ka këi e nevoje me ndihmojë. Me rritë kapacitetet, me rritë fuqinit. Pa, asë për këtë qëllim nuk shkaj asë bosë, asë në Sërbi? Jo, nuk ka orë, për s'kam dashë kur që në Kosovë me ardhë, kur s'kam dashë në Kosovë me ardhë, aj për qëllime që shkan edhe në bosë edhe në Sërbi. Nuk ka orë me asë njënën që kanë sot për sot raport duhën shtetet e bashkuarat Amerikës. Edhe kjo është katastrofë për neve. Është katastrofë se ne jemë popull i vogël, e kemë fuqinë e limitume dhe nuk e kemë vërbyllë fazën e sovranitetit. Ne jemë shtetemi shumë në aleatët tonë. Shtetet e bashkurat Amerikës dhe bendet tjera të aleate. Dhe nëse na kemi raportet të shia me to, mos harro, 120 shtete na kanë njofë, prej tyne, diko 95 na kanë njofë përshkak të aleatve, jo përshkak se Kosova ka pos një struktur diplomatike, diplomat që i ka bindë shtetet në njofë. 20 tonë nuk na dalin që në merite jonja. Ne do të me këshyre vehtën pasyre, me pasin rruga në cilën jemi, është rrugë e gabueshme. Po vetëm është rrugë e kompromisit, nuk është e lehtë vetë arrija. Nuk është, a kurrë nuk po thotë, kur s'ka qenë. Rrugë e kompromisit është rrugë me shumë therra. Ne jemi nis këtë rrugë, ne jemi nis aksidentalisht apo e menduar mirë politikisht në vitet 90-ta. Edhe ju kujtohet atë prej presidentit Rugova, jemi mbështet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe kur ka orë propozimi për rambojemi, me thonë propozimi ka qenë katastrofal. Po na kanë thonë besona, ne i kemi besu, kemë fitu lirin e Kosovës. Kur ka orë pakoj ahtisarit mas harra, nuk është pakoj ahtisarit i shka që e ke nga ka pëlqy. Nuk ka njëri nga ta, jo vetëm nga ta, për nga ta që e kam pranu në paspore, unë kam qenë ofër atyne që kanë qenë në vendimarje. Nuk kanë qenë të lumëtën me ta, po me ta kemë fitu shtetin. Sa herë ju kemë besu, në 2000 vjetë ne jemi rështu që shdojt, jemi rështu me shtetin. Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ata kanë besim në ne, kanë pos besim deri tash, ne ju kemi besu dhe nga ka dalë mirë. Është rrugë e vështirë, është rrugë e kompromiseve, po e ardhmja e Kosovës nuk ka alternativë, na nuk kemë shumë opcione, kemë vetëm një opcion ka populli i Kosovës, e ardhmja euroatlantike. Fokusi i Kosovës duhet jetë NATO, nëse 4-5 shtete nuk përdojnë me në njofë, duhet me gjithë mekanizma, qysh me në njofë, dhe ne me u antarësu në NATO, jemë pjesë e familjes së vendeve euroatlantike, të orientohemi ka herë një akti vendit, ka gjenërimi vendeve të rejat punës, jo këto 20% që janë hajgare, jo ka stikersat e tabelave, po njoja reciproke antarësimi i Kosovë në struktura euroatlantike. Kjo është herë një a Kosovës. E ne e kemi hupë kompasën. Por s'po flitet, për njoja s'po flitet. Jo, nuk po flitet, veç për asociacion po flitet. E po, pse s'po flitet? Pse u folë para 3 vjetë? Kujtohet letra edhe e presidentit Trump, edhe Bidenit, edhe atër evropian të folqë në asociacion në shkëmbim të njohjes. A është fajë t'yne, apo mas dosht të na e më fajë të urka pak? A kem dosht në me marrë një rejë roli që nuk në atakon? Në vëqë në mësara, ne jem fitimtar se i kse marrë stikersat, ke marrë tabelat e registrimit, nuk e kemi luë e sërbin me majtë zetën Kosovë, në nuk jem që kemi hu. Po, apo në abon ma sovran që të sene? A jem ma të fuqishëm? Jo, më besoj që sovrani jemi bukur e kemi bukur shtrinë. Po, qeveria ta është normal, po thirët në veprimet e soj, në ndryshimin e gjendjes në veri. Ndryshimin e gjendjes në veri, mas pari, qeveria po thëtë që na e kemi shpartalu kontrabondën, apo? Po. Sa njerë gjendë të arrestun për kontrabondë? Asë njo.
Sa njerëz janë vrarë